Duke vrapu njerëzit gazetar mbas asaj me nxjerr diçka, me nxjerr një gabim, me qit në atë pamje të mjerueshme një grua, duke dal nga gjykata, duke thirrë në gjykat, duke maltretue, kështu që ajo as nuk ka ministre, as nuk ka poste, i ndihmon me shëndime e vendosjes. E cila nuk ka asnjë post publik, vendos për gjithçka që ndodh në Kosovë. Kjo vendos edhe Sa është e vërtet. Po, ai ke lexuar mesazhet. A e din që pikërisht çat dit, nuk është nol rryma në Kosovë, pikërisht në atë dit, vetëvendosja ka pas mbledhjet këshillit, edhe kjo i thot, unë thot jam në këshill, nuk muj mu taku. Pra kjo vendosi mos më nol rryma qytetarëve të Kosovës, pse vetëvendosja ka mbledhjet këshillit, ndonë se kjo nuk ka asnjë pozitë publike. I ke pati 10 herë mesazhet e deputetëve të Kuvendit të Kosovës, që kjo ju ka dhënë çka me fol në seancë. Po, unë vetëm ta gjelozoj zonjën Diona Mihajli, unë vetëm ta gjelozoj si çfarë force pas ka intelektuale që po mui ka gjithë me i dirigjue Po e gjelozoni për fuqinë, zotri Jakupi, interesante. Absolutisht po, unë po them, ndashta kjo Diona pja voj ka gjithë konceptin. Po, se ka me zavendësu. E dua të them që vetëm të shtoj se kur je person publik, ki përgjegjësi dhe kjo është arsyeja që ti ka marrë mandat më rapa. Person publik, ke pranu vetë. Unë kam përgjegjësi vetëm ju kisha thonë. Ju lutem, a keni mundësi pak për ja jep një këshill, se unë pi shikoj emisionet gjermane atje, që me dal për kësaj gluakës, me dal për këti terre ku jemi futur, të diskutojmë njërë, pse, për shembull, tash sfitoj asgjë nga Albin Kurti, nga qeveria, edhe rri qet, edhe ju duni të rrini qet, e kryjnë tash mandatin, dalmin zgjedhe, prap shikohet, mund të holumtojnë gazetartë e pamvarën që janë, mund të holumtojnë çështje korruptive, gjërat, edhe të qesin një të barabartë, jo me ndërsimin nga opozita, edhe pse kjo ndashtë ndodhë gjithë botën, por gazetartë edhe deputet kanë drejt me morë informata, edhe në njëra të ndryshme që si lejohet nashta disa njerëz të tjerë. Shumë shpejt, komisar. Vetëm disa sekonda, edhe zonja Shkodra se po e përmbyllim. Zotri Jakupi, shumë mirë që ti je në Gjermani dhe me qetësi dhe me indiferencë të plot i vështron gjërat në Kosovë. Më vjen mirë dhe normal s'ki kurfar interesi. Asum personalisht s'kom kurfar interesi nga Albin Kurti nga qeveria. Absolutisht jo. Por, për dallim nga ty, unë jetoj në Kosovë dhe e përjetoj të merrin dhe varfrin e njerëzve të mi këtu. Të gjithve që i njoh. E ti qëndro me indiferencë atje, rriqet, se i ki kushtet e mira, s'ka problem. Po, ne këtu nuk kemi të drejt, sepse ka fost diktatur që s'ke përgjëzume dhe në fjallin e lirë. Qytetare të ndërmarim masa dhe të ngrejmë zërin ndaj të pa drejtës që po bërë.